Lulzim Basha duhet të largohet nga drejtimi i Partisë Demokratike para zgjedhjeve në mënyrë që opozita të ketë shanse për të fituar zgjedhjet. Deklarata e fortë ka ardhur nga ish-nën kryetarja e PD-s Josefina Topalli në një intervistë për Report Televizion. Sipas ish numrit 2 të PD-s, me këtë leadership të korruptuar që ka sot PD, Edi Rama siguron mandatin e tretë. Sa jemi ende në kohë. Dhe për sa kohë të gjithë mendojmë se ky vend ka nevojë për ndryshim, ndoshta ja vlen për të bërë një sakrificë të vogël, të vetme në jetë. Cile do ishte kjo? Saj që quhet opozica, të largohet nga karriga kryetarit, të japin mundësi që forca politike me një drejtim të ri të pa korruptuar, krijon të gjitha kushtet që të mbledhë të gjitha elementet, të gjithë zërat, të gjitha fraksionet, të gjitha mendimet, të marë të gjithë pak nacin, të mobilizoj gjithë pak nacin për të sjellë një ndryshim. Unë nuk njoh një kryetar tjetër opozite gjatë kësaj periudhe që në një vit përpara zgjedhjeve të paktën edhe për sy dhe për faqe të shtojnë vilat në mënyrë progresive sa herë ndodh diçka o tërmet o pandemi e tjera. Dhe pa bërë asnjë transparencë me një gjë të tillë. Të gjithë besojmë se me një drejtim të ri të pa korruptuar, Edi Rama në fakt do ishte larguar prej kosh dhe jo të pritshim 2021. Nëse një gjë e tillë nuk ndodh, sigurisht që Rama, duke pasur të gjithë pushtetin lokal që i ka dhuruar lideri aktual, duke pasë edhe gjithë parlamentin dhe duke pasë një fush politike pa opozitë reale, jo merë mandatin e tretë, por rrezikon që të shkoj dhe për te. E pyetur për koalicionin PDLSI dhe ndikimin tek elektorati i djathtë, Topalli u shpreh. Unë besoj se pa një pushtet moral, as votat nuk vinë, me që gjërat i llogarisin vetëm me votat. Partia Demokratike nuk ka pas nevoj për as një forcë politike kur ajo kishte pushtet moral brënda vetës. Kur i qëndron të vlerave dhe i qëndron të vërtetave. Në qovë se i këtë gjithë këtyre, atëherë sigurisht që herë shkon me Ramën, herë shkon me LSI-n, dhe pastaj shkon me të dy bashkë, dhe pastaj bënë si kur po i lufton, dhe pastaj ndanë për sri pazare. Nga ana tjetër, ish kryetaria e kuvendit mohoi zërat se do të ketë një listë Topalli për zgjedhjet e 2021-shit. Nuk ka listë Topalli. Për momentin nuk ka. Nuk ka listë. Do të ketë një lëvizje për ndryshim. Hiq emrat. Shihe në një aspekt më të gjerë, duke pas në epiqendër të armën.